Ndotja në liçenin e Komanit vjen të jetë prezente edhe në këtë fillim sezoni turistik, një panorama spak e bukur për pushuese që i drejton lumit të Shales apo edhe në drejtim të Valbonës. Edhe vetë turistët teksa flasin për bukuritë e natyrës që kjo zonë ofron, kërkojnë më shumë pastërti. Nga Shkodra. Hera dytë, por më bën shumë përshtypje se ka shumë ndotur nga inerte, nga materiale plastike, materiale dryshore. Panorama shumë e bukur, liçeni shumë i bukur, por ndotja, mediat shumë turp. Po vjen këtë pse nërhyjnë institucionet përkatëse me vujë dorë. Tu vinë edhe hujnë, vim nga Shkodra në fakt, po që di për të hujë qëfar panoramet, qëfar për shtipit mund dilajnë. Për Valbonë, dërbëjmë rrugën Valbonë të thefë. Për shtipjet, liçeni është shumë i bukur, por problemi është i ndotjes, ka shumë papas të rina. Po që kaloj ka kja pjesa e liçenit është tjera parë, kam kënë edhe herë në Lumë Shalës. Kam kënë një sezon që ka kënë edhe pak ma shumë kala blëk, po këtu po më bënë për shtypje gjëra parë është bukuria normal, po edhe ka shumë ndotje, pa plastika, gjithë ka. Ndotja të lirë shumë për të dëshiru. Skandal me po, më regulohesh prej ujit, prej liçenit, po shumë pomje katastrofike. Edhe pse ka patur disa ndërhyrje nga vullnetarët, të cilët janë munduar sadopak që të pastrojnë përsëri, mbetjet urbane dhe ato drurore janë pjesa më shëmtuar përgjatë lundrimit në këtë liçen.